Në rastin e përfundimit të sukses, misionit të natë, ju përshëndes. Efektivat e forës tokësore janë në një dinamik të vazhdueshme për përgatitjen dhe kryen e misioneve si brenda ashtu edhe jashtë vendit. Aktualisht ne jemi prezent dhe po realizojmë misione si në mbështetje të paqes në Afganistan, ashtu edhe jemi angazhuar në misionin kuadër përballimit të emergjencave civile në zonat e prekura nga rreshtet e borës. E kam konsideruar gjithmonë si detyrë, por edhe si privilegj të marr pjesë në të gjitha ceremonitë e përcjelljes dhe kthimit të ushtarakëve që marrin pjesë në operacion ndërkombëtare të paqes. Pasi ato japin mundësinë të ndjesh dhe prekësh nga afër emocionet e papërsërishme që përjetohen në raste të tilla kur takon nga afër ushtarakët si ju që përfaqësuat tensisht forcat tona të armatosura dhe shtetet shqiptar në një mision kaq të vështirë si ai në Afganistan. Ju vepruat, zhvilluat dhe përmbushët me sukses operacione për kare atë vetan të NATO-s, duke dëshmuar profesionalizëm, disiplin, kuraj dhe besim, duke shtuar vlera të reja të shmueshme kontributit të forcave tona të armatosura në kryer me sukses të operacione në shërbim të paqes dhe të sigurisë në botë. Me lejoni të përshëndesin ashtu autoritetet më të larta të ministrisë dhe qeverisë shqiptare për kujdesin dhe mbështetjen e vazhdueshme. Dëshiroj që të shpreh respektin dhe mirënjohjen time të thellë për familjarët e të gjithë ushtarakëve që morën pjesë në këto misione, për mbështetjen e kurajën e treguar gjatë gjithë periudhës, gjatë të cilës njerëzit e tyre të dashur ishin në mision. Вот. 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 В